buxheti 2026 ka dhe një rritje të rëndësishme të zotuar në procesin e fushatës zgjedhore dhe të zbatuar nga 1 janari 2026, kur do të rritet paga minimale për 307.850 punonjës të regjistruar në shtet apo në privat që do të marrin 500 euro. Rritja e pagës minimale në 500 euro, që do të thot me ligj, askush nuk do të ketë një pagë më të ulët se kaq në Republikën e Shqipërisë, nuk do të jetë rritja e fundit e pagës minimale, por vetëm e para, sepse gjatë mandatit të 4 paga minimale do të arrijë, siç e kemi premtuar, në 700 euro. Dhe jo vetëm kaq, por siç e kemi premtuar, qeveria do të subvencionojë për 9 muajt e parë me 90 milion euro edhe shtesën e kostos sigurimeve për të punësuarit në sektorin privat, që përsëris do të kenë një pagë minimale 500 euro. Po ashtu, rritja e re e pagave e përshkon projekt buxhetin 2026 për 10.600 punonjës, shërbimi, sanitare, shofer, teknik, protokollist, arkivist, magazinier, që do të përfitojnë nga rritja e pagës minimale me 10.000 lekë të reja në muaj, ndërkohë që për specialistë administratës publike rritja do të jetë 5.000 lekë të reja në muaj, për mësuesit rritja do të jetë 3.000 lekë të reja më shumë në muaj. Për herë të parë në sektorin e shëndetësisë do të ketë, përveç indeksimit vjetor, dhe më lejoni ta theksoj që për herë të parë për të gjithë punonjësit në sektorin publik do të hyjë praktika e indeksimit vjetor të pagës në bazë të inflacionit, ndërsa në sektorin e shëndetësisë, përveç këtij indeksimi, do të fillojë dhe llogaritja e vjetërsisë në punë, që do të thotë në terma konkret që paga mesatare për mjekët e përgjithshëm nga 131.700 lekë do të shkojë në 143.500 lekë të reja në muaj. Për mjekët në spitale nga 174.000 lekë në 186.000 lekë të reja në muaj, për infermierët nga 87.000 lekë në 92.000 lekë e 500 në muaj, dhe po ashtu shumë e rëndësishme për punonjësit e policisë shtetit, përveç indeksimit, do të ketë rritje për vjetërsinë në punë, e cila për gradë më të ulta përkthehet në një rritje mesatare me 5.000 lekë të reja në muaj. E thënë ndryshe, për një punonjës me vjetërsi mesatare 15 vjet, sipas gradave pagat rriten si më poshtë. Për inspektorët e thjeshtë, nga 80.500 lekë të reja në 84.500 lekë të reja, plus shtesa për kushtet e punës dhe ushqimit, që çon pagën mesatarisht në 100.000 lekë të reja. Për në komisarët, paga do të rritet në 101.000 lekë të reja, që me shtesën për kushtet e punës dhe po ashtu për ushqimin shkon në 116.000 lekë të reja. Për komisarët, paga do të rritet në 110.600 lekë të reja, dhe për shtesën në funksion të kushteve të punës dhe plus ushqimin do të shkojë në 125.600 lekë të reja. Dhe për drejtuesit e thjeshtë, paga do të shkojë 141.450 lekë të reja, dhe po ashtu me shtesën do të shkojë në 156.450